Komuna e Prizrenit në dokumentet e saj strategjike ka përcaktuar turizmin si njërën prej degëve më të rëndësishme ekonomike. Drejtori Drejtorisë së Turizmit në Prizren, Haxhi Seferçaj, tregon se janë të përkushtuar jashtëzakonisht shumë që këtë vit turistët të mirë priten me respekt dhe të kenë lehtësirat e konsideruara për qasje drejt monumenteve historike të Prizrenit. Në këtë kontest janë hapur 3 qendra turistike të vendosura në hyrje dalje dhe një tjetër në qendër të Prizrenit. Kemi bërë takime me ciceronët dhe po ashtu me pronar hotelesh dhe me operator për të përballur sa më mirë me fluksin e turistëve. Ne jemi munduar që në sezonin turistik tani, më që veç ka filluar tek ne në Prizren, jemi angazhuar fuqishëm që të angazhohemi konkretisht me hapa konkret për të ndihmuar dhe lehtësuar jetën e turistëve në Prizren. Si rezultat i kësaj, ne jemi angazhuar që të lehtësojmë dhe të publikojmë hapjen e 3 qendrave, infoqendrave turistike. E fundit fare dhe ndoshta kryesorja mund të them që është kjo infoqendra e cila gjendet në rrugën e Saraçhanës këtu në Prizren, ku kanë qasje gjithë turistët për arsye të mundësisë të infrastrukturës, dhe kjo ka qenë e fundit që është hapë në Prizren. Domethënë kemi tani 3 infoqendrat aktive, njëra është tek ne në Belvedije ku i kemi edhe zyret tona të Drejtorisë së Turizmit, tjetra është këtu kjo në rrugën e Farkatarëve dhe njëra është e hapur në hyjet e Prizrenit, domethënë në Bashdarhane, në lagjën e Bashdarhanes, ku pretendojmë që turistët që vinë nga Prishtina mund të kenë qasje më të lehtë. Jemi në përfundim të realizimit të një projekti për të gjithë ciceronët. Turizmi është një mundësi për hapjen e vendeve të punës, jo vetëm sinore, por edhe të përhershme. Drejtoria jonë me mjetet të mbetura ka për qëllim promovimin e turizmit në këtë qytet. Është një angazhim i jashtëzakonshëm i gjithëve, është një mobilizim në fakt i gjithëve, ku pretendojmë që do të kemi një fluks edhe më të madh të turistave tani për Dofufest, të cilët janë edhe infuzion edhe për bizneset që të cilët operojnë në qytetin e Prizrenit. Prandaj jemi kryesisht mobilizuar në përgjithësi që të kemi një sukses në këtë drejtim. Ne i kemi furnizuar me materiale promovuese infoqendrat, që të 3 infoqendrat, me qëllim që disa nga këto produkte të cilat ne i kemi si Drejtori e Turizmit i kemi prodhuar për ta, është fjala për këto hartat e qytetit të Prizrenit dhe disa broshura dhe guida turistike, cilat turistëve ju ofrojmë pa pagesë, mirëpo ka edhe broshura tjera cilat ka mundësi turistit të furnizohet në për këto infoqendra. Përveç tjera, këto infoqendra, do më thonë, e kanë nga një listë operative në cilët ku ne kërkojmë që të regjistrohen të gjithë turistët që vinë, prej nga vinë ata dhe cili është qëllimi i ardhjes tyre në Prizren. Prizreni është tashmë qyteti që ka një traditë të trashëguar pas lufte në zhvillimin e turizmit, kjo për faktin se ka një trashëgimi të mirë të monumenteve të lashta, pohoj se Ferçaj për Radio Televizionin Besa.